a peca petu këtheva të prinë Francë, 2007 në erdha në Kosovë, e gjeta këtë fisnikën. Dhe jeni me fata, sa gruat bukur keni njoftu. E njoftova, ta një aqovat një fa filan fisteku, i thash, shkoj filan i thuj kështu kështu, s'kri qa qonë ma gati, jeta shumë i shkurt, a kutan. Do thot ju e patë fillimisht tek zonën, normal. Ju pëlqeu shumë dhe pastaj dërguat thirje prej dikush tjetër që takohen, ja? Qysh e pranu të thirje e këzonë? Po, kam realitetin, mamaja ka pohen njëherë për para. Se mamaja vjen për një familje nacionaliste. A dhe të është, dhe është, luftën e Shaban Pëllugjës i ka dho 7 antolë. A i këzona, aprovoj të ambaj djallin? I ka dho 8 antolë. Edhe puna që... Hajde bukurosh! Hajde bukurosh të që jetu e maltretu mamin! Hajde bukurosh! Mamaja tha mu shumë shumë kohes për Kosovë. E të betojnë për Zotin avionin e pare për Prishtinë. Edhe ja ku jemi sot një familje shnosh. Takimin tuaj të parë, Rekzone, mbani mend? E po. Qysh ka qenë? Qysh ka qenë kjo takim? Po, unë e ku mendu që kena mu takuve që unë e... Burimi, po kanë orë shumë vejtë më taku. Herën e parë kanë orë disa persona më taku, a? Po kanë orë disa, për mu kanë knaqësi, në fillim mu ka duke interesant, po tani masanej... A u shosh një katon shumë me vende. Filem, ju këmë thot gjithë... Nuk është me vende, po shumë me vende, kush e njërë. Lem të ndëgjëj e këzonën, zëtë ripurim, që shë priti që ti shkove me disa njërës në takimin e parë. Po që ku të ka dhe rezultat një familje që shnosh? E këzonën për du me ndëgjë. Atërë kanë emisioni Familia Moderne, edhe në pe atëheshët i këmë thirë Familia Moderne. Edhe tash keshën, tujnë, na këllon emën se me dëvërtejt Familia Moderne. Kanë orë dhe prinderit, jerëja, kanë orë. Babaj ka qeni njëri punëtor, me vlasnit e vetë. Ka punu 20 vjetë në Kroaci. Skëndaraj kanë qeni dy klubet të futbolit. Një e Skëndaraj të dhe një e Drenicës. Babaj, 2 milion marka Gjermanit i ka dho për rininë e Skëndarajt, po nuk është një person që ka dalë në përmjeda. E që ka të bëj kjo me lidhjen e juj? Po, jemi dhe persona që nuk dim kur njërit njëri më mja bëm asë shpine. Dreni? Ja, kjo më pëlqen. Po, ta është i dole me i tregu krejtve që a bën asë bën qika, a dole me njoftu qikën. Njëriu do të ketë një para Zotit edhe robit Zotit do të pëpas shumë kujdes. Dhe pasaj, e këzonë të pëlqeu burimi në shikim të parë? Po, i me të thonë drejtën po. Qëka qysh boni për veti kë? Më ka pëlqy shumë se gjatë bisejdes që kemë bo, asë njerë nuk është livdu me thonë që se kë ka jetu jashtë. Unë edhe unë kam jetu, kur kam qene vogël, kam jetu në Gjermani. E veca i shumë këthy në Kosovë. E kuptajsha paka shumë botën e jashtët. Të Evropës, po më ka pëlqy se nuk u livdu përsham me tho jam kështu, kam kështu, bëj kështu, po më ka tho që janë mundesh, po ka qenë të barë. Dhe kjo ju ka bërë për shtypje, por e kështë pas mendu ti vetën që do të shkësht të martu është jashtë Kosovës? Me tho drejten nuk më ka pëlqy kur më martu jashtë Kosovës, në basi që kam qenë pej 5 vjeqë me prindrit në Gjermaninë.